Ne kemi parë disa prej personajëve vundën, për përmëndë kush është pjesë e këti bashkimi kolegjal, nga kolegët pak të nëtuaj deputet dhe përfajsu të tjerë? Po, kush doli? Mm -hmm. Janë, ka edhe të tjerë, janë bi 30, po themi po nisë mëtarë, mm -hmm. se duhet të me dishka, ne emi nisë mëtarë, e grupin nisë Ok, sa firma keni mbledur dhe rinë tani? Procesi vazhdonë, janë, aq sa duhet, sa që ligji kërkonë. I keni bërë, i keni mbëllë të firma. Sa që ligji Po kemi dashur të themi diçka tjetër dhe duhet ta them dhe falenderoj që vjen me mundësinë në nëpërmjet pyetjes. Duam t'i japim mm -hmm. sinjalin konkret. Po. Kujt do tjetër që te ky projekt nëse do. Nëse do të në investoj? Të mund që të gjithatë reputacionin e vet të krijuar në mënyrë individuale dhe private dhe djatha të individi ka të gjitha syt. Mm -hmm. Atë promovon ku shdo. Me ato aksionet e veta publike, dvi tjetë piesë, pa pjëtë raskënd, të aplikoj madit deri në postet më, më të larta. Që që prandaj dhe kemi ruajt të këtë loj organizimi, mm -hmm. si të grupit nismëtar, por edhe përtej, që thash deri në zgjedit e 2025. Përse do t'i kap një afatet për të depozituar firmat? E për të legalizuar për kioshin, si partjere, për, për, për të i pashkuar. Kjo ka, është kaluar tashkëm. Ok, Fluturaçka ishte një nga personajët që u përmëndë, e keni me veta apo jo? Fluturaçka, Açka, më më liot të them, Fluturaçka është nështë një nga diamantet e, e politikës shqiptare. Jo për shkak të njohjes personale që ka me të. Unë jam gjithmoni kursyër, si të në këto datat apo komplimentet, por kam parë një individë, i cili nuk ka qenë në uh, roka politik, si do mos në roka politik, ku ndodhën ne dhe rishtarë të tjerë si zonja Aqka, erdi nga bota e letrave dhe ka qëndrua në mënyrën më dinjitoze për balë sulmeve, të. jo vetëm në stojike, së stojik mund tjene tjerë, tjerë dinjitoze për balë sulmeve, për baljeve, personale madje, e aftë për të kuptuar dhe për të marrë rrugën e dur në udhkryqet e mëdha që politika shqiptare të të jepë. Si që ka thënë dhe e vetë, është në mbështetje të kësaj e Levizje, ka thënë për arshyjët e veta personale, në mlionit mund si të thejmë tani në moment, është në mbështetje dhe po është një fati madhë që kam bërë një rrugë dhe do vazhdoj të bërë një rrugë me një personaj publik si zonjaqka. Të Delimbe, a gjeni pasur kërcenime apo presione me kërimin e partisë të re, ju apo kolektuaj për të mos ju bashkuar kësaj nisme? Jo. Vjenin ti me kërcenime, jo. Do t'jemi mi hapur, as kërcenime, as presione. A, sulme a publike, <laughs> mund të gini parë. <laughs> pa t'publiket <laughs> po, par. po flasë jo, për të tjera. Jo, në fakt në prisja. Në fakt nuk... Në fakt në fakt. të tjera që mund t'i gini ardhër. Jo. Ndo shta edhe për, po themi, okay, ndo shta edhe për mm -hmm. personalitetin që mund të të treguar Push, as presion, as, ja, për fare i sinqer. Jo thash, ajo se qëfar më bën për shtypje është fakti që ka ka një mobilizim, mm -hmm. po thua ushtarak për të goditur gjdo loj lëvizje, po sidomos projektin tonë. Dhe kjo vjen, me që dhja me madhe, dhe që dhja me madhe vjen që vjen nga një segment opozitarë. Një mesajji Zotit Berisha dhe ndaj strukturave ishte që të mos dalin më me opozitarët e opozitës. Dhe, dhe ndryshe nga një, një kohë më parë, kur këto ndarje ishin për deputetet e Zotit Basha, kur ishit gjithë grupim, pa. duket mësë shumë të cikur si është një adresim një drejt për drejt për partin të, të, të e re. E shihni si problem? Skam, as pak, uh -huh. as pak. Sigurisht tash, unë dada nuk komentoj... Do të Edhe i për ju vetë, do të dëmëton të nësot dinit me, me demokratët e Berishës? Jo, në në debak, në problem, ju për nësë kasin dhe problem, me gjë kënd, e di pse, mm -hmm. sepse, e kuptoha edhe faktin tjetër, që për nërë është, po dhemi, ka një etje, mm -hmm. për të dalë në debat me këdo, me idem për të quar, për të quar për balë atë që është ideja dhe qëndrive tona të publiku. Unë nuk duatë them, nuk e di, nuk duatë them që ndoshta me këtë udhëzim autocensurues, Nuk ishë të dyshe direkta autocensuruës të partizë demokratitë, ndoshta ndoshtë kjo është një nga rësujet se përse rrugët tona janë darë, për në them që është e vjetra që që ndronë të ka jo parti, ka ndo një përfitim, kanë më përzjedin e tyre, për mu as ka as një loj problemi, ju them, jemi në syte publikut, ata du të në gjykojnë, unë du të themë këtë gjë, që ndoshta arma më e fort, jona, individualisht, të gjithë atyre personave që janë të angazhuar, ka ndërmarë, ës morale dhe koherenca në qëndrime që kemi pasur. Dhe vetëm kaq, por i gjithë seti i vlerave dhe së cilit jemi bashkuar. Qëndrime që mund bajnë sfidantët e tjerë, tim bajnë në drejta e tyre, po unë ditë të themë që në politikë të duhet të shprehesh dhe duhet përbalesh më këdo, përsa ko që pretendon që të fitosh simpatin në publikut. Qëra nuk delë në debat, do të thotë, ke frikë, je i paftë nuk e cëtëtuash, s'ke argument, ka përshgusht. Okej, okay, që jote, për ama do të marrësht një do të marrësht një ndëshkim besojun nga publiku. E qartë, Zotja Lebej, për prasit shkëputemi dhë, për publicitet, sigurisht që keni kryuar disi pritëshmëritë për 2025-ën, mm. jemi lartë, jemi në kuotat minimale, ku e pretendojmë mm. djathas 1912? Më lejot jemë modest dhe i vërtet. po kjo kultura politike e vjetër, mm -hmm. ku pa u bërzgjedhjet, del kryetari partis dhe thot, do të marrë kash, do të fitoj, mm -hmm. dhe pasaj ku shdoj që nga ta që nuk fiton, më sëndaj nuk je pas dore eqen, kjo nuk është kultura jonë. Imi ajo e jo, jo mm -hmm. po ase edhe kolegve të mi. Po, një loj kalkulimi të vogël e kemi bërë, dhe cili është kalkulimi, i thjeshtë. Rritë e gjithmonë e më tepër, hapsira A ti që që vetë elektorati gri, pra shqiptar të papërfajsuar. Pra të posynone, atë fash, elektorati gri. Jo vetëm. Nuk do hani nga demokratët, kur i thonë. Jo vetëm. Asë këtë konceptin do grujema, do hamë. Jo, ne do kërkojmë votën e gjdo shqiptari. Mm -hmm. Po po, votën e gjdo shqiptari. Sigurisht, a që që vetë elektorati gri, i rritur gjithmonë në më tepër, e ka bërë një kapërcim psikologjik. Të pak të në mëndin e ti, është i qartë për dy gjë Nuk voton Ramën, jo e jo, mm -hmm. nuk voton asë këtë segmentin opozitar të Berishës. Sigurisht është, është elektorati edhe më, një farë mire, më i kultivuar, mm -hmm. se të bësh një kapërcim psikologjik në Shqipëri, në këtë situatë, pra ti refuzosh, është një avancim, është një kultivim, dhe kjo ka dhe vështirësin e vetë, që do duhet jesh vërtet joshës në maksimum, qoftë pra, në sistemin e vlerave, qoftë edhe të moralit. Sigurisht e sunojmë, po sunojmë gjdo votë shqiptari i pak nachur pra, minimalisht, me ramën dhe, dhe me gjithë pjesën tjetër. A është sunimi ju a i ruajtja e mandatëve të pak tënë e drysha, përfajsis kolegjale që ju ta kemi? Ta them dryshe, po. dhe këtu jam më bërtet. Tuk e qenë se ka një pjesë në madhe mm -hmm. të elektoratit pa përfajsuar, që në qësa do të ngjere në shtëpi, dhe deri tani kanë ngelu në shtëpi, uh -huh. duke mos e iqur azgjë edhe gjitha partive të reja. Po e pjesë i kanë ngelu në shtëpi, përshka këtë sistemi të zgjedorë, uh -huh. përfituasi i vetëm këtu është i dirama, sepse psikoza që a i ka injektuar në publikum shqiptar është rrinin shtëpi, pa patur nervë politik për të ndryshuar, prenda shtuar në fakt e lektorati gri,